Në prag të 28 dhe 29 nëntorit, Muzeu i Pavarësisë në Vlorë është një ndër më të vizituarit. Çdo ditë muzeu po preket nga afër nga shumë vizitor, të cilët në pjesën më të madhe të tyre janë nxënës të shkollave. Mjaft interes për të njohur me historinë në prag edhe të 75 vjetorit të çlirimit të vendit, po shprehin në këto ditë edhe shumë shkolla, të cilat vinë nkas nga qytete të ndryshme të vendit për të vizituar muzeun. Pamjet që po ndiqni në ekran janë filmuar këtë të premte nga televizioni 6+1 Vlora. Dhe sjellin momente nga vizitat në muze. Vetë nxënësit shprehen të lumtur për njohjen me historinë përmes vizitës në muze. Nga qyteti Durrësit, Flamuri. Kam pas struktura. Më shumë ka pëlqyer Naim Frashën. Jemi shkolla Demokracia. Më shumë pëlqen Ismail Qemali, është një nga figurat më të quara kombëtare dhe e qytetit të Vlorës. Unë di që kjo është dërtuar mira vjet më parë dhe sipas korave aty ka qenë Ismail Qemali dhe disa trima të vendit të Vlorës. Është ngritur Flamuri. Historia po, po, shumë, edhe më. Era parë që vini? Po, po, era parë. Dim se këtu kemi ditë nga Flamuri nga Ismail Qemali. Dhe kemi ardhur këta vizatë të vizitor. Ja, shumë shumë i bukur, ne jam kënaqur. Era parë që vini? Era parë këtu po janë në Vlorë. Muzeu është gjë shumë e bukur, Ismail Qemali ka ngritur Muzeu i Pavarësisë në Vlorë është mjaft i vizituar këto ditë në prag të festave të 28 dhe 29 nëntorit, më shumë të cilat po shfaqin interes janë nxënësit e shkollave. Jo vetëm nga Vlora, por edhe të ardhur nga rrethet të tjera të vendit, shfaqin interes për të vizituar këtë qendër që të njihen me historinë, faktet dhe dokumentat e pavarësisë dhe çlirimit.